Jeri ta srikalaj gjyqtarit të nderuar. Tani, pse ndo pra se dy pushtetet tjera, si që janë ekzekutivi, legislativi, janë ato që prodhojnë gjithmonë akte. Gjykata nuk prodhon akte. Gjyqtari shikon që aktet, pra ndanë, dy palët që shkojnë atje, janë të dy palët e cilët thonë kemi të drejtë. Pse ndodh kjo? Sepse njëra palë merë në padrejtësi, në mërmeru shvetit letra. Dhe i thotë, janë të mija, thotë, unë kam drejtë, thotë. Palët tjere që ka dhe të drejtë, pastaj gjyqtari nga të do të shpoj aktet. Pra, ai nuk e pranon, sepse thotë, mu me ka dhënë shteti, dhe po të shikosh dje, dhe me ka dhënë shteti. Tani themi në 92-shin. I sistemoj shteti, po. Kur ti të japësh të shi para blerin, kur të kthesh pronën, zi problemin tjetër njëherë për para. Ato që ti ke krijuar problemin parë të 31 familjeve. Pastaj por ti i bashkënjit, si ndodh, shitja e apartamenteve, firmave, 5 herë, 6 herë, 7 herë, të tash ka zgjidhur ligji që nuk regjistrohet më dhe akti notarial dhe akti i para blerjes me fjalë kontrata po pikërisht. I ka vënë noterët para përgjegjësisë ligjore, e ka gjetë zgjidhje. Ose ndodh tani që në pronësi ka disa pronarë të mbivendosur sepse një certifikat jep me një forë tjetër, një i griset letra në hipotekë, tjetri me fotokopje, tjetri letrat e turgut, pra krijon gjithë këto problematike. Çfarë derivon gjithçka nga politika, që do të thotë njerëz të cilët shikojnë me çrregullime mendore, me prirje kriminale, kur ngjojnë që është një ambient i kontaminuar, toksik, dhunus, zjarri që them politika, sidomos të vitet e fundit, sepse kam qenë unë gjyqtar prokuror. Kam qenë unë prokuror në 97, kemi pasur problemet. Por jo më këto vitet e fundit, pse? Në momentin që drejtësia filloi të kryej korën politikës, politika tani çfarë bën? Po e transferon gjithë problemin tek drejtësia. Duke thonë drejtësia tash, ajo është problemi ka legislativi. Ajo është gjithçka që ka problemin në Shqipëri. Nuk e ka politika, nuk e ka ekzekutivi, nuk e ka legislativi. Ky është gjithë problemi që kemi ne tani edhe e ka krijuar. Si mund të jetë gjuha merren Max Argenti në të dyshin? Gjë e parë që sa vendosën, e hoqim me shpejtësi për pas për një vit. Merri Berakimu ka pasur plasën Berakivi. I majt është nuk ka lidhje aty. Po siç e korruptuar. Në moment që filloi me ra për problemi korrupsionit, u bashkuan gjithë palët e opozitë mënyrë e zhdukën. Bashkë hoqën. Vazhdojmë tek Llori Sallaku, po një situatë. Vazhdojmë tek Ina Rama, bulevardi, çto lavire bulevardi, vazhdon të shigjon aty. E kuptojmë ku arrim ne. Kthehemi tani në kohën e sotme tani. Është pa imagjinueshme ta qush tjetrin Altin Troplini, Altin Hajri, organizat kriminale, jetohet gruaja, fëmia, janë gjithë këto probleme të cilat Deri Kalaja ishte emperist, ishte i korruptuar, etj. Pse se mori një vendim bazuar mbi letrat që kishte tavolinë. Thon kryeministra. Se ajo vrasje është. Për sa kohë thon kryeministra, po vrasje publike është. Po është benzina pa benzinë që zjarrit. Për sa kohë kryeministra, deputet, ministra e gjithçka tjetër, njerëz që presupozohet që janë njerëz me një formim, me një staturë, me një kulturë, bëjtë lloj gjëje, imagjino ti njerëz me prirje kriminale, me çrregullime mendore. Ta marrësh. Kurse rasti konkret tani? Rasti konkret. Rasti konkret është fakti që është 30 vjeç. Nuk e siguroj kur. Poli nuk e siguroj kur. Po ka një çast moment. Ai do plaket në burg. Problemi është tjetër. Ka një çast. Personi nuk iku. Personi ndaloi aty me dur xhepa, sepse e ka mllefin. E ka mllefin për padrejtësinë, siç i duket aty. Nuk kjo zgjidhja. Nuk kjo zgjidhja absolutisht. Ai bishë ka lind në 94, ai ka lind 2 vjet. Ndërkohë që kishte nis probleme. Është rritur me këtë gjë. Ti nuk njihet prona këtu me drejtësi të gjërat. Ilir Meta për mendimin tim e ka thënë më qartë, është akt i pastër terrorist. Është si një kamikazi i Hamasit që merr një mision, është akt i pastër terrorist. Po sepse pas sa kohë nuk krijohet frym shteti ligjor, shkosh përpara gjykatës, merr drejtësi, jo shkosh te gjykatës që njëri falas. Tani do flasim, nëse ti mendon që çështja është që ajroja e latët futet. Pjesa e fundit e Po më thoshte dikush, në çfarë vendi të botës ndodh që një avokat futet tek punë në zyrën e një gjykatësi? Në asnjë vend botës nuk ndodh. Gjykatësi o i pret të 2 avokatët njëkohësisht dhe i thret të 2 në zyrë dhe i thot, hajde ju të 2 në zyrë tani. Doni, si puna arbitri që nuk flen njëri. Është arbitri. Neshe, nëse futet një prokuror, apo nëse futet një gjykatës tek pull në zyrë gjykatës, mas prokurori e rundot policia, për të plotësuar dashin. E rundot roja private. Ditën që është bërë. Si është çështje rojesh private fare. Ditën që është bërë vrasja,
3-4 orë përpara, Sali Berisha ka dalë nga Spaku dhe ka sulmuar në mënyrë kriminale gjyqtarin Nerena Gjoka, që ajo ka mbrojtje vetëm që është posaçme, por e ka fyer, e ka denigruar, ka thënë shprehje që nuk i them dot këtu, aq të rënda kanë qenë shprehjet në ndaj saj. Dhe është kjo që thot Dashi vërtet ka dhënë kurajo politika, i ka ulur personalitetin dhe autoritetin gjyqtarëve dhe i ka bërë të cënushëm pikërisht nga ajo që ju Është problemi vetë gjyqtarëve, që nuk reagon drejtësia. Çka është më dhimbshme është që këto gjëra nuk kanë ndodhur, këto gjëra nuk kanë ndodhur as në 97-ën. Por prap unë do doja që ne të ishim egërsisht në ndëshkim të këtij akti, nuk justifikon asgjë. Edhe mitizimi që i bëhet Do ndodhet prapë Bresida. Thot Dashi për pronën, unë nuk jam dakord. Nuk mund të justifikohet që shqiptarët janë kthyer në qenie materialiste. Po mirë, është origjina e problemit. Ne nuk mund të bëjmë moral një qytetari që s'ka bukë. Jemi në një vend kontaminuar. A di ç'do të thonë? Edhe ta ketë shpresën e bukës tek një pronë e privatizuar me hile, unë kjo më duket edhe ti 30 vjeçar që mund të ketë. Ne nuk mund të flasim për ata fare. Unë çfarë tash, pse e nxorëm atë status, nëse ti e solle. Problemi është këtu, në fund fare, të dyja palët s'kan faj, të dyja palët janë shkelit ligjit. Biles, një miku im që njeh shumë mirë. Kurse pronari vërtet thot ç'a bëhet shumë, po ajo prona është e imja. Miku im që njeh shumë mirë pronat e Vlorës. Dhe kush e ka sjell të problem? Nuk e kanë sjell, as ata që u futën te shtëpia, as ata që e kanë marrë me letra nga i Lorenz Luka që s'e le politika. Pra për pronat e veta, po. Jo për pronat e veta, mirë, për pronat e veta, po. Sepse njëri pal jep hektar në ndikim politik apo në mënyrë tjera. Pronat e Vlorës. Ky lloj terrorizmi është, do të thënë, në Shkodër shtyhet, është timuar. Tirana ka më shumë probleme se qytetet tjera me pronat. Dhe qytetarët e Tiranës shkojnë gjykata, nuk ke pasur raste të terrorizmit. Sa viktima, disa viktima ka për çështjen e pronave, o koli. Numri më i madh i viktima nuk ndodhin në shtata. I ka pronën. Shkodër, apo jo? I ka pronën. Ja vetëm të ditë dashur politik, britë. Në Vlorë gati 80% e gjyqeve për pronat bëhen mes dy pronarëve fals. As në rrallë, shumë rrallë, mund të jetë pronari origjinal i pronës. Një njohës shumë i mirë i pronave të Vlorës këtë më thot. Po ngjarja tjetër Bresida, ndrimi i gjithë 10 duke mbështetur për sipër kadastrën. Ja, zonja mund ta di para një jave ishin ngrisur letrat e kadastrës Durrës. Ka përshtypje të leva edhe 26 proceset, pra Inderi Kalaja ka përshtypje që e ktheu dhe një herë e riktheu. Pra ideja është edhe gjykatësit ndjen përballë një situate absurde që s'din cilën nga palët, sepse shikojnë që në dyja rastet shteti ja ka dhënë certifikatat të dyja palëve. Njëra palë është futur për si të pastre, do të thonë 31 familje që ndodhen aty janë si të pastre, dhe pala tjetër e ka blerë si familje ish pronare, e ka blerë nga Ministria e Financës, para blerë, po. Godinës sepse dhe pretendon që është trashëgimi e gjyshit, në fakt ata e kanë thënë vetë edhe publikisht që janë të zbritur nga malësia e Dugazhinit. Pra nuk është se janë nga Shkodra dhe e kanë deklaruar vetë që janë nga Dugazhini. Tani kjo pala tjetër e familjeve pretendon që këta e kanë marrë nëpërmjet dokumenteve false. Por ideja është gjithsa ka pasur 26 procese, 26 gjykatës, i bie që edhe gjykatësit gjenë në përballë një realiteti që si ta zgjidhin. Kur është po shteti që ja ka dhënë të dyja palë, si ta zgjidhin. Këta ndërkohë që presin që të marrë një vendim form presh, që të shkojnë në një shkallë tjetër, që ndoshta të shkojnë edhe deri në Strasburg, sepse këtë synim kanë të gjithë, nëse se gjejnë të drejton këtu duan të shkojnë atje. Por pastaj ka hyrë në lojë dhe përmbarimi, sepse disa familje janë larguar, disa të tjera refuzojnë të largohen, përmbarimi ka shkuar që t'i nxjerrë nga banesat, këta kanë bërë kallëzim për përmbarimin dhe gjyqi konkret tani ishte kundërshtim i veprimeve përmbarimore, pra nuk ishte gjyqi i themelit le të themi për çështjen e pronësisë. Ishte për të vijuar ose jo ndjerja e banorëve nga ndërtesa. Si që ke legalizimi mërkoll, të ke bivendose, ligjesh mërkoll, ka probleme shumë. Pra ne tash, nëse ka një krim, përveç asaj 7521, edhe legalizimit. Legalizimi, për që e legalizimit, unë nuk e di, unë nuk për fat shqyqyr, në jetë të themin e Tiranës që nga ka pas zotin që s'kemi prona. Se me pas prona dhe ta shikosh tjetërin, që ta vendosin pronën të atë, pra atë zonjën që reagon Trabujinin, e kuptoj, se shikon në më dhënë që ndodhë gjitha ajo gjë dhe praktikisht pronari vërtet s'ka fare, s'ka që bërë fare. Qytetar, burra po grua,
që edhe konflikti që mund të kesh me bashkëshortë që kanë 50 vjeta, 40 vjeta, 60 vjet, po dyrë gjykatës do vesh. Që do të thotë, gjithçka që dera të gjykatësi përplasin gjithë padrejtësi për gjithë problemin. Si prodhohen akta, ai është problemi më i madh. Po prodhuan nga pushtetet tjera, që sidomos ekzekutivi dhe ato pjesë ekzekutivit, ato pastaj nuk dahet më problemit. Ta them pa përsërisim thjesht kështu. Kur ka dy dokumenta të lëshuar nga institucionet shtetërore, ai që mund ta kenë marrë në përmjet kryeshvetit, thotë un kam drejt më ka dhënë zyra e shtetit. Dhe gjykati ka ta ndajë më zotërit tash. Si ta ndaj? Të lutem ylla. Edhe problemi më i madh tjetër yll. Tel Rozafa në Shkodër ka bajet një shpuza një shkrim 95-ën, Alibaba me 20 hajdut ka qenë, edhe ato pronartët e tokës, familja Lachej, ishtë drejtori i Institutit Ministrit edhe vlaj vetë që ishën pronartë trollit, ku është Hotel Rozafa nuk morën pjesë, ju dhatë 20 veta, gjasën përsekutum. Ato ishin thjesht me marrëdhënie politike. Dhe sot ata morën drejtën e shqitjes se do bëhet kulla atje, e kanë pra e trashëgojnë tjetër pikërisht. Mirupafsh. Por problemi është se ato njerëz që kishin, që janë pronarë trull, nuk janë prej këtyre që thonë atë gjyqtarë do të ja përgjigje me pluma. Patjetër. Problemi tjetër prapi ma... Problemi pastaj dalim tek njerëzit cilët përballen me këto situata. Problemi tjetër i madh. Edhe unë kam një 2 procese me gjykatës, po çfarë vetëm tallem me to publikisht se gjithë s'bëhet. Problemi tjetër i madh. Gjithnjësoj, varet Problemi tjetër i madh, Poli, reforma në drejtësi. Këtu më rri. Reforma në drejtësi. Këtu më rri. Publicitet dhe rikthehemi flasim për këtë.